Vill ni dela en bit av mig? Det måste jag öppna kort. Vad du gör så är det inte. Jag kommer till att. Bit av mig. Vakar kolis i mat och lite mot det som vi får mitt och reda vi har tagit mitt rås. Appa ni biter mig. Kossas! Mimir ba, ba te ishe? Gire pa kamon ta shobim se mami ore ka kamon e bar. Ull? Shaka e vogël Kecat e mi. Ujku jam vërtet. Por tani kam dëruar dhe zakonin e mjekëve kam haruar. Veç mi që shok në botur dua. Zati uj, me qenë se qenë ka kështu, ju mund të vini në shpinë tonë, por tëra është e mbyllur. Atyre, ju lutem, mund të vini dhe nga oqaku.